Studentët tonë ndonjëherë kanë dyshime, po e flas një aspekt, profat apo dinë, se e kanë atë farë dilemën, këta profat tonë janë vendor, nuk janë të jashtët, ndoshta nuk dinë. Dhe AI, faktikisht, është një aleat shumë i madh i joni si profesor, mi thonë, verifikoje. Edhe gjithkohën e verifikojmë, i nxisim. Kjo është tema, hyni, shiheni. Kjo një farë mënyre e rrit besimin të profesorat. Nuk e zavendëson profesorin, sepse logjika përpunimit, dhana dhe mënyra si e interpretojmë është e jona. Vetëm pak, nëse na kemi një temë, edhe duhena me përdor kreativitetin tonë që me zhvillu qatë temë, në këtë rast AI po na zavendëson qatë kreativitet, se nuk mund është ti me qenë kreativ kur aq shpejt, se ajo ti jep 20 mundësi mrena sekundit. Apo na demelov trunin kjo? Po flas edhe për studentët edhe për gjithçka. Apo ta demelov, se ti s'ke nevojë mo me menu si me shpikun e diçka të re, se ja shkruan ChatGPT, ajo ta ka kthen përgjigjen edhe ti i merr pesë versione të mundshme. Në gjitha profesionet nuk është që ka gjithmonë krijues kulmor. Shumica janë mediokra që punojnë punë rutinore. Edhe Hollywoodi akuzohet për industri kulturore që prodhojnë seri. Pra, nuk është që vlerësohen gjithkohën ose vinë shprehje artist të cilët janë krijues. Artistat në fakt janë shumë kundër inteligencës artificiale, sepse po merret fytyra jem e zoni jem, po përdoret. Ajo është keq përdorim tani, po flas për ta, po na. Nuk mendoj që po na dëmbelov ose po na shuan kreativitetin, se atë o e ki ose ki, edhe nëse je kreativ, ti ki me gjetë një mënyrë që ki me shfaq. Ndoshta ma shumë është kalimi i kohës në telefona, si kohë në telefon që të shkëput prej aktiviteteve tjera, problemi se sa direkt me AI. Më thënë, nuk mendoj që është të demelov. Për shembull, po ta lehtëson procesin, unë pajtona me Resulin, nëse ke me shkru një email shumë zyrtare dhe ti je shumë përngut edhe thjesht në fund ka me qenë përgjigje pozitive që asaj email. I kryen shpejt, je. Shumë shpejt, shkruaj një email pozitive për këtë edhe po ta shkruan edhe ty po t'i merr 2 minuta krejt kohë, ndërkohë që kish me ti marr 30 minuta, 15 minuta, mos e exagjeroj. Do thënë, varet se si e përdor, unë mendoj që mundem me përfitu shumë, ose për shembull psikolog mundem me fut në ato sistemet e punës. Unë personalisht me pas njerëz që janë IT, e kisha përdor shumë në punën time. Për shembull, kisha kriju një sistem të klientëve ku ata paraprakisht kishin me caktu direkt për shtëpisë terminin, s'kishin me më shkru mu, kishin me hy aty, kishin me bo një test, për shembull, për ankthin, për depresionin, edhe kur kisha ardhë unë direkt në seancë, 2-3 seanca veç i kisha parapri ai prej shtëpisë edhe janë pyetje interesante që kishin mujt mi u dok. Niva që reagove parës kur thash, a nuk të frigon fakti që ekziston diçka më inteligente se njeri në tokë?